Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotrimi mbroma, jo me kushtet atmosferike. Rrymat ajrore atlantike po e largojnë të nxehtin ekstrem nga pellgu i Mesdheut, ku pritet reshëshiu dhe rënje temperaturave edhe në territorin e Shqipërisë. Pror të mbrëmjes në vendin ton, moti do tjetë me kthjellime dhe mjegull në bregdet, pranësira të pakta në zonat malore. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore 18-35 gradë zona qendrore, 22-38 gradë në bregdet, 24-37 gradë. Ndërsa në Kosovë për ditën e mërkurë, moti do tjetë me reshëshiu dhe rebeshe, por temperatura do të zbresi në 18-21 gradë në mëngjes, 27-31 gradë në orët e drekës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin tonë, moti do tjetë me vranësira mesatare deri të dendura të pasuara nga reshëshiu dhe stuhi në zonat malore, pjesërisht dhe në zonën qendrore. Era do tjetë me drejtim veri perëndim me shpejtësi 15 metrë për sekundë dhe dalgëzim të forcës 4 në detë hapur. Temperaturat do tjenë me rënje. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.